Berishën, Ramën dhe Metën i bën bashk kulti individit nga Sebiala. Jambura ishte fuqishëm sa arrin të blinë dignitetin njërzor, lirin, apo edhe të drejtën për të menduar. Ky është fati i bardhë i liderëve të fort politik që ka prodhuar vendi ynë në 31 vite të ashtu quajtur demokraci hibride, e cila në kohë të ndryshme kalon deri në autoritarizëm të theksuar, gati një hap larg totalitarizmit. Vetëm ata janë fat bardhë që mbahen në jetën politike aktive me shumë pushtet nga fatzin votues të çdo bindje që ende nuk e kuptojnë se duke i dhënë madhështi të tjerëve, ulën veten deri në rrënim. Kulti individit nuk është më frikë që mund të ndodhë. Tashmë ajo ka ndodhur dhe me gjas do të ndodhë në vijim, për një kohë të pacaktuar. Plot 31 vite, Seli Berisha është në politikë aktive. Po aq edhe Ilir Meta, vetëm 7 vite më pak i mungojnë Ramës që të kap ata në kohë pushtetimi. E megjithatë, e mbulon me suprapushtetin që mban prej afër një dekade. Njerimi shqiptarëve ka qenë tër kohra të kapi pas individëve dhe jo pas ideve. Historia e Shqipërisë është mbushur funde krye me prova të tilla të përngjashme. Të përpiqemi me të gjitha forcat tona të shërojmë shqiptarët nga dashuria për individet. Ata duhet të mësojnë të duan Shqipërinë, jo të bëjnë qefin këtij e atij shqiptari. Këto janë fjalët e Faikonicës, një figurë e njohur e historisë kombëtare, ndër publicistët e artë të vendit, që jetoi në kohë të vështira në vitet 20-30 të shekullit kaluar. E vërteta e hidhur deri në helmim është se shqiptarët jo vetëm nuk janë shëruar nga sëmundja e krijimit të kultit të individit, por me dëshirën e tyre pranojnë të jenë të pashërueshëm duke mbajtur në agoni mendjen. Kultin e individit në pushtet apo në opozit, duke rendur pas emrit dhe jo ideve, e kemi mbjellë që nga viti 1920, duke vijuar pas një shkëputje, edhe atëherë kur ne mendojmë se jemi në demokraci. Dhe i madhi Konica nuk ishte si ta dinte se sëmundja do rëndohej me kalimin e kohëve, edhe një shekull më pas, për t'i dhënë formën e një pandemie që nuk ka vaksinë që e zbut, e aq më pak shëron. Të mjeshtër të fjalës, diplomatë studiues, e citojnë shpesh edhe ata që e dinë se janë superindivid, të cilët adhurohen nga shumë qytetarë me të drejtë vote, me pak arsim apo njerëz të dishëm që rendin pas kultit të individit. Në debatet mes njerëzve të dhënë fort pas politikës, sa harrohen të jenë pranë familjes, flitet jo për partitë politike, por për individet që i drejtojnë. Rama, Berisha dhe Meta janë kështu apo ashtu dhe pak diskutojnë PS, PD dhe PL, Partia e Lirisë, janë me këtë apo atë program politik. Individi është ngulur më shumë në kokën e shoqërisë. Enisi Ahmet Zogu, i cili provoi postin e ministrit të brendshëm, më pas kryeministrit, presidentit dhe në fund të mbretit. Evjoj Enver Hoxha, i cili që nga viti 1944 deri në 1985, kur vdiq, vendosi në vend diktaturën më të egër duke bunkerizuar konceptin e kultit të individit, ai sa ende ka të moshuar apo të rinj me mendje të plakur që kujtojnë me nostalgji. Po e vazhdojnë edhe të tanishmit që e kuptojnë fare mirë se shprehja "për aq kohë sa të më duan shqiptarët do të ri" është justifikimi më djallëzor që të kultshmit ja japin vetes me qëllimin e vetëm për të vazhduar pushtetimin. Treshja e kultit. Këta individ, që janë më pak se gishtat e njërës dorë, me qeverisin e tyre, kanë punuar mirë për të përkeq. U kthye në kult nga votuesit e thjeshtë, që një herë në 4 vite pretendojnë se janë të rëndësishëm, duke rendur pas liderit të fortë dhe i ushqeu ata me votë, duke planuar të zbrazin edhe magjën e kokës. Kulti individit lind kur regjimi një vendi ose mrrall një individ përdor teknikat e masmedias, propagandës, gënjeshtrës së madhe, spektaklit, arteve, patriotizmit dhe demonstratave të organizuara nga qeveria dhe tubime për të krijuar një imazh idilik, heroik dhe adhurues të një udhëheqësi. Shpesh përmes lajkave dhe lavdërimeve të padiskutueshme. Ky është thelbi për kufizimin e kultit të individit, për ta vendosur në kandarin e vjetruar shqiptar. Pas një dyshim që vijojmë të jemi në këtë marrin kolektive, ajsa për të dhënë fuqi me pushtet të paktën 3 individëve që për 3 dekada herë bashkëpunojnë, herë sulmohen fort ashpërsisht mes tyre, e herë bëjnë sikur luftojnë secili më vete. Nga populli u është dhuruar kjo forcë me votë të dhuruar nga njerëzit mbi 18 vjeç që delegojnë pushtetin nëpërmjet të zgjedhurve deputet. Ka këtu lind shkëputja e madhe, pas shkasen e letra quhen përfaqësues të popullit. Deputetët kthehen në përfaqësues të disa intereseve që quhet pushtet dhe interes për të ndarë të mirat që nuk vijnë nga paka. Të guxoj kushtues në Ramën në parlament, kur ministra dhe deputet sulen me fjalorthin e tyre për të mbrojtur rithullin, literin, kryetarin. Të tentojnë ndonjë të mërzisë Berishën kur frik nga karriget ngrihen deputet, bashkëpunëtor të tij, ish-ministra oficiart së shkuarës për t'i dalë në mbrojtje kryetarit të së ardhmes. Të prek ndonjë Ilir Metën e të vinë si grushtë të forta fytyrës deklarata dhe mbrojtje deri në vetmohim të ish-LSI-istave, që brenda një dite ndryshuan emrin e partisë dhe i dhanë pushtet pas zgjedhje Metës në rotacionin bashkëshortor. Këta mbrojtës të individit kryetar janë të dishën në letra, të gjithë me arsim të lartë, qoftë edhe të marrë në universitete private pa shkuar asnjë ditë në auditore. Aty këtu pa çka se fort rall ndo kush ka lënë ndonjë vepër në fushat nga vijnë.
por shumë kanë shitur dignitetin, moralin personal dhe traditën familjare apo të zonës nga vijnë. Nësa asambledhje flet kryetari dhe të gjithë dëgjojnë, aprovojnë çfarë thotë duke tentuar në çdo formë të bien në sy të kreut. Ka edhe më rënd, e madje nuk tentojnë të nxjerrin zë edhe kur tregojnë personalisht me gisht nga ai i madhi, idhulli, lideri, kryetari. Ulin kryet, pranojnë çdo kritikë dhe përulen edhe më shumë, duke mos thirrur në asnjë moment dignitetin personal, të cilët duket se ja kanë nxjerrë në tregun e sendeve të përdorura, që nga momenti kur për ta kryetari gjithnjë ka të drejtë, edhe kur nuk ka të drejtë, në duart e udhëheqësit. Kur vjen çasti zgjedhjeve parlamentare, të gjithë rrinë dhe shohin në sy kryetarin. A më futi mua? Po ku më ka lënë? I sati jam në listë, në cilin qark më ka çuar? Pyetje që i bëjnë pafund deputet apo të mprehur për të bërë deputet. Kur ndonkush nuk e gjen emrin në fermanin e të preferuarve të kryetarit, në vend të zërit çojnë të ndenjurat nga karrigja që i ka bërë më të pasur, më ndikues, më të njohur në publik, por të bosh në mendime. Ka guximtarë që ulen dhe shkruajnë: "Falenderoj Berishën, Ramën apo Metën sipas partisë, për besimin që më dha. Ishte privilegj të punoja me të." E statuset të tilla shkruan e rishkruan duke humbur atë që dikur edhe mund ta kem pasur, dignitetin personal dhe të menduarit ndryshe. Edhe ndonjë deputet që thotë se po mbjell në fushat e myzeqesë një farë hibridi që quhet kundërshti qeverisëse, kur je në qeverisje, s'ka për ta pasur jetën e gjatë politike. Ose nëse e ka, do ndodh se ashtu e doi kulçmi që nënshtron me dëshirë leka xhind që si kërmili ka shkuar deri në majë duke u lëpir. Dikush mund t'i kuptoj këta oficiar që erdhën me xhepa të bosh dhe ofruin ai shumë sa sot mburren se konsumojnë biftek të artë dhe djersën e dikurshme që nuk kishte sapun ta hiqte, ta mbulojnë me parfume të dalë nga markat e njohura të Parisit. Ka plot punonjës në administratë që fryhen, ngarkohen më shumë nga çu takon nga eprorët, e sërish qepin gojë me spango, duke adhuruar për hir të pagës apo të mirave të tjera, drejtuesit të cilin e mbushin me lajka dhe lajk në rrjetet sociale. As me gishtat e duarve nuk numërohen në punë siç ja numërojnë në sy kryetarit për atë çfarë bën keq. Heshtja është masive dhe masivet quhen rëndom servila të cilët shpesh fjalën e urtë që i ngjim mirë pi dy nëna e kanë kthyer në hiena që shkon pas luanit nuk mbetet kurrë pa ushqim. Po ata qytetarët e thjeshtë, çfarë përfitojnë nga të kulçmit? A ka kandar tu mas mendjen kur dikush i drejtohet liderit politik, të dua më shumë se fëmijët e mi? Një tjetër thur lafte, bejte e këngë për atë që e quan udhëheqës, kuptimi së cilës është ai që triton udhën. Pashka se rruga që na kanë degdisur këto 32 vite është afër greminës.